në emër të Allahut fillojmë. Prej tij ndihmë, falje, udhëzim me mbrojtje kërkojmë. Për shëndetjet, lëvdatat, të të dërguarit të fundit Muhamedit alayhi salatu vesselam ja dërgojmë familjes së tij, shokëve të tij dhe të gjithë që ecin në rrugën e tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Njeriu është krijesa të cilës Allah i lartësuar ja besoj më këmbësin në tokë. Ja besoj që njeri të odheqë me jetën, rëndin dhe regullin në tokë. Dhe pikresht, <clears throat> për këtë Allahu i lartësuar para se të marë vendimin për me kriju njeriun në diskutimin e ti me mëlaqet dhe biseden që e banë me mëlaqet, tëtë une po krijoj në tokë një më këmbës, pra njeriu. Mirë po njeriu si i tilë që është me natyrshmerin e ti që e ka, ai mund të shëndruhet në borem të rendit, të regullit, të Samirës, mirë po njëjt, i njëjti mund të shëndrotën në burim të rëziqeve, frikës dhe problemeve të ndryshme. Kështu që nuk mi aftën njeri ju, që njeri ju të mboj regullin dhe të mboj rend në tokë nëse nuk edukohet dhe nëse nuk përgaditit për këtë mision, shteje të madh mision të cilin Allahu lartësuar ja besoi vetëm njeriu dhe as kujt tjetër për krijesave të tjera. Edhe pse me miliona ose me miliarda krijesa jetojnë në tokë dhe për rreth saj të tokës, mirë po kët mision ja besoi njeriu. Kështu që njeriu, pra se i tillë që është, mund të shkaktojë edhe situata kaotike mund të shkaktoj edhe probleme, mund të shkaktoj edhe pasiguri dhe mund të shëndroj token në një vend të të pasigurt për, për njeri unë. Ma dje edhe për gjalesat dhe kërjesat e tjera që jetuj në token. E, mirë po, edhe mund të regulloj atë. Nisën nga kjo, mund të themi me plot kuptimin e fjallës se njeri ju është shkaktari kërësor i të gjitha problemeve dhe që regullive që ndodhi në tokë dhe një për prej ti kërkuhet që ai ti zgjith këto, mirë po kërkuhet që para prakesht të otomës i shkaktoj ato. Allah i lartësuar i drejtuhet njerëzë në Kuran, dhe ku qartë dhe drejtë për drejtë u thëtë, u alatuf si du fil ardi bada i slaja, dhe mos që reguloni tokën, sistemi në tokë, regullin në tokë, pasi që është permisuar, është reguluar. Dhe të të dikush e ka vendus, e ka bu në regull, ka bërë regull të mi, regull të bukur, dhe ka vendus në sistem gjithë në tokë. Ai është Allah i lartësuar. E tash njeriu po i thot përderisa unë ti kam besuar gjitha këto, e kam vendosur një sistem edhe një rregull të, të cilën ta kam besuar që ti më e mojt, atë mos e presh. Mboje dhe mos bën çrregullime e dhe fesate në tokë. Gjithashtu në një vend tjetër i thot hel asaytum in tawallu an tufsidu fil ardi wa taqti'u arhamakum. A mos doni që pasi që të vendoseni në tokë dhe të mërë një përgjërësi të odheqës, të, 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 të bëni fesat në të të mund të qërregullime dhe të shkëpot një lidhjet farifisnore. Do të thot, pse po do një me e bakët, sykur po i thot, Allahun i lartësuar. Që do thotë se njëri ju mundet me e mirë po është i ordhëruar dhe është i thiru nga Allah vë qiplot, që të mos e bëj. Që të mos e bëj, e një gjithë të tjilë, pra të mos bëjq regullime në tokë, pasi që është regullu dhe është vendosë sistemi, dhe të mos ishë këpus lidhjet farefisnore dhe lidhjet ndër njerëzore, pasi që në tokë duhet të jetuhet me lidhje farefisnore, dhe duhet të jetohet së, së bashku dhe të jetohet në shëqërije në kolektiv. <kuh> e, për ta kuptuar më mirë këtë mision dhe për të qenë më në nivel të detyrës së ti, njeriu patjetër se duhet ta njoh vetën, por duhet ta njohë kush është vetja e tij, në mënyrë që të përgatites ti largoj eh anët negative, punoj në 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 evitimin e cilësive negative, forcimin dhe shtimin e atyre pozitive dhe të përgatitesh për misionin të c'ilin ja e, ja ngarkoi Allahu i lartësuar. Për kreshhtë vjim të një pikë theytë më rëndësijë e që është e pika e diskutimit e, për sonte nefsi apo egoja e njeriu. Egoja e cila nëse nuk punohet me të, nëse nuk lodhemi në edukimin e në egos dhe stabilizimin e saj, atëherë kemi me pas çë rregullime në tokë, kemi me kemi më pas shkputje të lidhjeve farefisnore, kemi me pas të lakmi, tërpi, pangopje për gjitha ato të mira që i kemi dhe s'kemë mund gop kurr, pastaj edhe kemi me tentu që E ato me i shtu në mënyrat të leshme dhe të paleshme. E ky pra është nefsi i njeriut ose egoja, njerëzoret me cilën Allah i lartësuar, e së pravoj njeriu në mënyrë që të lodhët me te dhe të punoj me te. Ta edukoj vetën, ta edukoj egon, që egoja, egoja e ti të udheqet nga mendja e ndritur edhe jo mendja të udheqet nga egoja. Sepse prishet pastaj sistemi edhe ndodhë që regullimin e tokë për cilin Allahu veç, e citu me që na tha mos bëni çrregullimin në tokë. E çrregullimin, burimi kryesor i çrregullimit në tokë është egoja e njeriu. Ose nefsi, nefsi i njeriu. Çfarë <coughs> në të vërtetë po përmban për nefsi? E dëgjojmë fjalën nefs ose fjalën ego ose unë. Egoja ose nefsi janë tërësi e të gjitha atyre elementeve negative të kënjeri ju, qoftë sielje, qoftë uh, fjalë, qoftë vej për shka do që tjetë ona negative, të gjitha këtu e përbëjnë një komponent i cili quët nefës ose ego. Që do të tëtë se nefësi nuk qenë ka i mirë sa ardhë për njërë, ose nuk për po indihmaj ka njëri të për të mira, nuk për odhëzaj ka për të mirë, mirë për po njëri duhet të punoj, të lodhë, të nënështrej nefësin, pastaj që që të odhësh me nefësin ose me egon e ju egoja të odhësh ta u Do më thonë, këto veti, ose këto karakteristika mundën me qenë të lindura, që njeri lindu u lindë me tu, si është inati, nati, si është zilia, si është gjelozia, o rejtja, e tepërt, dëshira për, për padrejtësi, për vrasje, për plachkitja, uzurpime, gjitha, gjitha që tu janë vetit të cëllat e përbëjnë komponentin i cili që vetë nefs ose, ose ego. Kto mund me qenë të lindura, njeriu lind me disa prej tyre, edhe shumica prej tyre janë të fituar që njeriu me kohë varësisht prej rrethit ku jeton, prej vendit, kohës dhe mënyrën se si rritet dhe si edukohet, edhe e, bohen këto cilësi edhe veti pjesë e personalitetit të tij. Ë <clears throat> pastaj përderisa secili njeriu ka ego, edhe nëfs, secili njeriu pro duhet të lodhet me vetveten du të lodhë me vetë vetën, dhe betejen të bëjmë me vetë vetën, beteja krysore njërit është me vetë vetën, që është mundëmi ne me qenë produktiv, që është mundëmi me qenë të dobeshme, që është mundëmi me qenë të mirë, që është mundëmi me luftu të keqen, edhe me mbrojtë të mirën për deri sa nuk e kemi fitu betejen me vetën tërë, të ne nuk e kemi përgadit vetën që me hynë beteja të dobeshme, që pastaj me m ato që duhet me, me mbrojt, vlerat, me mbrojt karakterin, me mbrojt dinititin, me mbrojt familje, me mbrojt vlerat morale etike, që shë mundë me mbrojt këto ne, kur nuk e kemi fitu beteja me vetë vetë, dhe mund vetë vetëja jo nuk në nëzit, nefësi, egoja nuk në nëzit në beteja të tila, për kundra zi, në ndihmon që të jemi të ngathët, të jemi neglijxan, dhe të jemi të pak ujdeshëm dhe këtyre beteja të rëndësishme, të rëndësishme, pra se cëllë duhet të punoj edhe të lodhët me nefsin dhe egon e ti. E, pastaj, e, djetarët qofshin ata e, hoqëllar, qofshin ata ju hojolar, të cëllët mirën me hulumtime të, të fushave që ndërlidhen me karakterin, personalitetin e njëriut, nefsin, egon e, e, të njashme, e përshkrujnë interesant e, nefsin e njëriut, ose egon e njëriut. Dhe njërin nga këta, E dietari mirë njohur e bën kajimi, e për shumë shumë interesant. Thot, a do në me ditë se qëfar është ego e njëriut, më së qëfar reziku mundët me i siel njëriut, njëriut dhe shëqërisë, dhe sa so e rezikshme dhe sa so serios është ka nusja e nefësit dhe egos për njëriun, atëherë thot dëgjo se shka ka në nefësin e njëriut. Në nefësin e njëriut dhe në ego e njëriut është e mbështjelur me ndjemadhësia i blisitë shejtanit, i cili e refuzoi urdhrin e Allahut. Allahu e urdhëroi që në formë të respektit dhe nderimit të i bie në të i përkulet Ademit alayhis salam në sejdje, njeriu të parë dhe ai refuzoi me mendjemallsi për shkak që nuk pranoi me ul egon e tij ti, dhe nefsin e tij dhe çartas thaunë si ti përkulem një krijesë kur un jam më i mirë se pastaj vazhdon ky dietar dhe thot gjithashtu në egon e njerëjut ose në nefsin e njerëjut është edhe zilia e Kabilit i cili e vroi vllahun e vet Habilin dy djemt e Ademit alayhi salam dy djemt e njerëjut të parë e dy vëllezër të cilët për shkak të zilis e vret vllahu vllahun nuk kishte pse nuk kishin vend për me jetu sepse këtë buta ishte e tyre domthon dy ishin dhe kret buta ishte e tyre kret mirat në but në tokë që ishin, ishin në gjendje me i, me i përjetu dhe me i, me i gëzotu. Mirë po që zilia dhe lakminja për atë e, të, e, e, cila nuk, është, nuk ishte e ti, bëri që kabili, në më njëri prej djenve të Ademit a.s. me vro habili, vlau në vetë, përshka këtë zilis, pëse? Nefësi për, për shkak të nefsit dhe egos egosit e ti. Gjithashtu thot në nefs, në egon e njeriu është edhe tirania e popullit Ad, dhe popullit themot dy popuj të hershëm të cilët Allahu të regonë Kur'an se i ka dënu me dënim të dhemshëm për shkak të patur pris dhe për gënjështrimit që ja bënin pejgamberve të tyre. Pejgamberit e, hud dhe pejgamberit Salih, pejgamber të hershëm këta. Mirë po, kër e përshkru në Allahu i lartësuar gjendin e tyre dhe debotin e tyre në pejgamberts, e tyre më të vërtet ishin shumë të paskropull. Bile, e, haptas një dit i than pejgamberve të tyre, për deri sa, po na kërcënoni me një dënim për Zotin ju, ju i na vin dënimi dhe let dënan, edhe pastaj Allahu i dënoi. Gjithashtu thot ky dietar, në nefsin e njeriu dhe egun e tij është e, edhe paturpsia e faraonit. Faraoni besoi që kemi dëgju për te, faraoni i thoshte vetit Zot. Një njeri që e dinin të gjithë se prej nga i kishtë prej ardhen, kush ishte baba i ti, nana e ti, se ishte lindur si fbi i vogël, ishte rritur, pas ta i kishtë disat meta të, të cëllat, si kur tishtë e zotë, si kur të kishtë mundësi me i largua të të meta fizike në, në, në trupin e ti, kishtë e me i largu, edhe prap me pa turpsin dhe pa fëtyrsin e ti, thështë e unë jam zoti juaj këtu në gjep skozat tjetër. Allah i naruit nga këfjon, mirë për pse e bante këto? Për shka këtë egos edhe nefësin me cilin nuk ishte punuar as pak dhe qka i thështë e egoja e ti, qka i thështë e nefësi ti, a i veprante dhe punante gjithashtu në pjesë përbërse e egos edhe nefësit ose të nefësi, e gjim edhe uh, ignorancën e thellë dhe krenësinë e buxhelit armikut më të madh pejgamberit alayhi salatu wasalam i cili edhe pse i shihte faktet dhe argumentet nga i dërguari Allahu çdo ditë dhe vazhdimisht e uh, ai prap për shkak të krenësisë së tij e refuzonte dhe e përgjënjeshtonte pejgamberin alayhi salatu wasalam edhe pse e dinte se ishte njëri i sinqert, njëri që nuk mashtron, njëri që nuk ka rrit asnjëherë ma përpara, e pse të rritash? Mirë po prapë thështë e ja, këto janë pëllavra, këto janë magji, këto janë poezi, këto janë sehire, këto janë, dhe më thërë, në mënyrat të ndryshme për mirës pëse, përshkak se nefësi i ti nuk e lente me i pranu këtu si të vërtita. Dhe, a e shini se sa i rëzik shumë është nefësi? Të thonë njeri unë e humbë, leqë e humbë, e devijon, edhe e futë në rrugë të jetë rëzikshme. Mirë po pas taj, kë njeri mund, mund të shëndrohet në borem të rëzikjeve burim të problemeve të mëdha, sepse faraoni nuk e kishte problemin vetëm me veten e tij, por faraoni e vriste çdo kush, e çdo kënd i cili ishte kundër bindjeve të tij. Do thonë rreziku i egos edhe i nefsit të njeriu e te i kalon, nëse spunohet me te, pastaj e te i kalon njeriu i cili në nështrot egos, e të i kalon dhe mund të apërfshi edhe shëqërin për po mirë, për mund të përhapë edhe dhe më të i përvashësisht prej kompetencave, mundësisë dhe pushteteve që i ka kënjeri të cilin e udheq egoja i ti dhe udheq nefsi i ti. <clears throat> Pas ta i gjithashtu, djetarët e shpjegojnë nefsin dhe egon e njeriut në mnyrat të tjera interesante që me posa ma të qartë njeriut se qëfar është nefsi, qëfar është egoja, dhe sa so serioz duhet ta marrim betejën dhe luftën kundër nefsit edhe edhe egos ton, do thonë betejën kundër vetvetes ton, betejë të cilën asnjë betejë nuk mundemi me fitu nëse nuk e fitojmë këtë betejë kundër nefsit ton. <clears throat> e përmendin dietarët se në nefsin e njeriu janë tre nxitës, të cilët e, e nxisin njeriu. Nxitësi i parë është komponenti të cilin e përbojnë dhe belauqët. Dhe më nëzitësi, i cilin në nëzitë që më u përshkru e, edhe me qenë më afer cilësivet me lauqëve. Si kurse është përlësia, modestia, thjeshtësia, dëgjimi, respektimin dhe Allah të lartësuar, gëzimi dhe qefi kur bëhët, kur njerëzit bojnë mirë, kur në tokë mbretëran e mira dhe mërzitja E, kur e, në tokë bëhët keqë, bëhët më katë Allahot lartësuar, dhe më hanë këto gjitha e, janë cilësit e melacheve që në nefësin e njerijut egziston një nëzitës, një shtytës që e nëzit njerijin në vazhdimisht me i marë këto veti. Pasta e kemi nëzitësin e dytë i cili në nëzit që me i marë veti të djallit dhe të qitanit. Sikur se është inalti, o rejtja, mashtrimi, trahtia, ndihmimi të keqës, mësë ndihmimi të mirës, e, gjveshjen nga morali etika. e ti ka, gjitha, gjitha këtu janë veti të shejtanit dhe të iblisit, e që në vazhdimisht njeriu e ka një shtytës dhe një nëzitës në nefsin e ti, që e thirë për mu me, me, me i marrë këtu veti. Dhe nëzitësi, ose shtytësi i trejtë, ose shtytësi i kafshët, që kafshët nuk kanë logikë, as nuk janë të ngarkuara me dhe tyra të saktuara, pos me e boj jetëm e tyre dhe me qenë në shërbem të njeriutë. Mir po kafshët e kanë një veti që ajo është epshi. Se sikur mos ta kishin epshin, nuk do të shtohej lloji i tyre. Edhe tash tek nefsi i njeriu dhe egoja e tij ekziston edhe kështytës, që e nxit vazhdimisht njeriu me i dhon hapësirë të mëdha e epsheve që e, me me, me, me më, më, më sa më tepër nga bota e kosh. Edhe tash secili njerëj vazhsisht se me çka punon më tepër, dhe varësisht cilës prej këtyre tri kompo tri, tri dhe shtycave i jep përparësi mishërohet me të me to dhe punon për to ashtu dha afrohet ose kam u afro ofër e, botës dhe natyrës së melaçeve me që njëri i mirë i dobëshëm me problem, nëj, nëjlshim, nëj gabim, të gjitha të mirat nëse ndodh ndonjë problem nëse ndodh ndonjë në ilshëm në i gabim ndodh të rralla dhe të pa paqëllimshme zakonisht për këtyre njerëzve ose disa njerëz kanë e, mu afru nga natyra dhe bota e shejtanve, që kanë mu karakterizu vetëm me të këshia, me probleme, me që regulli në tokë, ose disa të tjerë kanë mu u karakterizu edhe kanë më afru nga natyra e botës shtazore që nuk njohin tjetërsen, pos epshit, ta shfrim epshin, ta bëjmë qefin, edhe jetë ashtë qef, botë ashtë qef edhe kashë. A ka diç kam s'ka. Mirë, këtë formë e bojnë jetën edhe kafshët. E këto pra janë tre nxitësit dhe tre shtytësit në nervsin e njeriu dhe unin e tij që varësisht se nga anon njeriu, varësisht se nga punon më ashtu dha afrohet. <coughs> e ne vallahi lartsuar, ne i ka lavdëruar me laçet dhe botën e tyre, veprat e tyre, të bombat e tyre, nënshtrimin e tyre ndaj Allahut, në mënyrë që njeriu të mundohet muafruka me laçet, të mundohet që me pas vetisa më sikur se vetite me laçe, por derisa e ka përmend në mënyrë poshtruese, në mënyrë injoruese botën e shejtanit dhe gjenve rebel e pastaj të e të tyre të veprat e tyre që të largojmë sa më shumë larg pytyre. Në anën tjetër e ka përmend se njeriu e ka krijuar në formën më të mirë, e ka dalluar prej prej kafshëve dhe gjallësave të tjera dhe as sesi nuk bën që njeriu të zbres në nivelin e, jetës dhe modelit të jetës të cilën e bojnë kafshët. <clears throat> pastaj disa të tjerë disa dijetore përmendin edhe edhe një element tjetër kur flasim për egon dhe nefsën e njeriu thënë se Allahu i lartësuar i ka krijuar me laqët me mendje pa epsh me laqët as nuk han as nuk pin as nuk shtohen as nuk martohen do thon thjesht kanë mendje kanë logjik e madhrojnë Allahun dhe i kryjnë me përpikmëri përpikmëri detyrat që e ka dhënë Allahu i Lartësuar. E ndihmojnë çdo njeri i cili është në rrugë të drejtë, punon drejt, punon po po mirë dhe tentojnë që me ndal çdo njeri i cili është nis në rrugën e gabuar. Domthon këto janë me loqet. Vetëm me mendje, vetëm me punë të mira, vetëm me cilësi të mira dhe as gjë të keqe për ty. Në anën tjetër, thënë i ka kriju kafshët të cilat kanë epsh, po nuk kanë mendje fare. Dhe më thonë, kafshet, hajnë pinë, e bojnë jetën e tyre, e të shtohën, dhe risa kjo koha për me orë fundi jetës tyre, qoftë <coughs> duke i thejrë njeriu ato, ose qoftë duke në gordhur. E tash njeri është mes këtyre dyjave, mes këtyre dy botave, <coughs> Njeriu dhe gjenët, edhe kanë mendje, edhe kanë epsh. Allahu kështu e ka kriju njeri edhe me mendje, edhe me epsh. Mendja, bota, e, karakterizuat bota e me melaqeve, ndërsa epshi ka karakterizuat bota shtazore. Tash njeri ka anon më tepër, ka punën më tepër, ka i jep vetës më tepër, ka lodhët më tepër, nëse lodhët që me ushqy mendjen e ti, me avancu mendjen e ti, me përparu mendjen e ti, me punu me mendje të shëndosh, me mendje të këthjelur, me i kuptu gjërat drejt, atëherë afrot me loqë, për deri sa nuk e anashkallon mendjen dhe nuk je përparsi epsheve, qefeve të ti vetëm se kam u largu sa më largë jetës së melaqeve dhe vetive karakteristikëve të melaqeve dhe ka mu afru nga jeta e gjallajsave të tjera që e bojnë, pos melaqeve dhe gjene që janë, ka ofshët gjallajsat shpendët të e, e thuj e, e qfardush tjetër. <coughs> Pas taj për fund të kretë, Allah i lartësuar e ka përmendë se njeri varsisht për i punës edhe lodhës që e ban me nefësin e ti, e egonë e ti, se du të mu lodhë, Për më herët, duhet më ullodhë që me eduku, më smelon rahat egon, se egon, egoja së nalen rahat neve, pas taj nëse ne, e lam rahat ata. Mirë po egoja dhe nefsi në nash, qënë keq, në qënë rrugë të gabume, e nëse na nuk lodhëm i me te, aja kam në lodhë neve, pas E ta shvarsish prej lodhjes edhe kontributit që e boj njerëzit në edukimin e vetë vetës të ti, ty, tyre, e në egove të tyre, nefseve të tyre, Allah i lartësuar i ka karakterizun në tri lloj ose tri grupe. Grupi i parë njerëzit e, shumë të mirë, njerëzit e vlerave, njerëzit të cilët Allah i ka lavdruar në Kur'an, edhe i ka përmend me nefsul mutma'inne. Nefsi i qetë, i stabilizuar. Pse? Për arsye se ky është lidhur shumë me nefsin, për me eduku, për me në dhe dëshirat, jo të leshme, dëshirat e që rodituna, mi e largu, atërë dhe është rahat me nefësi. Mo, nefësi nuk e ngusë këta, për arësujë se këj nuk e ka lënë rahat nefësi në vetë. Edhe Allah e ka qujtë, nefsun më të me inë. Nefës, ose shpirt, ose njeri i qetë, i balancum, i stabilisum. Shumë rahat është. Me. Edhe këtu dhe dhe duhet të tentoj gjdo besimtar që të më rinë këtë taj, e këtë ose lloji i dytë i njerëzve të cilët kanë nefs lawame, nefsin çortus. Ose janë që, e çortojn vetveten. Pse ndodh kjo? Për arsye se bojnë vepra jo të mira, gabojnë. Gabon, mos i të gabon thotë pse e bën. Pse fola? Pse e he hedhrova? Pse? Mir po nuk ka fuqi edhe nuk ka imunitet halon nuk ka arrit në të shkollën e të parve, që e përmendu me herët, që para se me fol keq, me i thonë vejtës jo, s'ka me full, s'ka me bëktu. Mirë për po, njëherëve për anë, pas ta thotë pse e dhe Do të thonë kjo është në rrugë për me përmisur. Nëse punon hala, kë ka më mri. Do të ka me arrit që nefsin e vet, egon e vet me ndal prej fjalëve edhe prej veprave me me të cilat do të penduhet nëse i vepron edhe nëse i thot. Ky është nefsi qortus. Ai i cili e qorton vetveten, edhe nefsi lloji i tretë i njerëzve, edhe i nefseve dhe egoja është e nefsi i cili urdhëron për të këqija. Ky s'u shlodh heq me veten e tij. Hiç, rrafshë ka bën gjitha. Apo dënë qëto po, apo dënë ato po, me hongër po, me ful po, me fy po, me pleçkit po, me uzur po, po, me nënshmu tjerë po, me përbu, qatë dënë ti, grajë vazhdo. E kjo është nefsi ose egoja e cila e urdhërën njeriju në vetëm për të këshia, se njeriju nuk është luadhë me këtë nefsë. Në mënyrë kategorie njerëz, nuk është lodh me nefsin e tyre, atëherë tash nefsi dhe egoja ka më i lodh këta njerëz. E për më na lodh neve egoja, edhe për mos më për ato që i themi edhe ato që i veprojmë, është mirë që na me, me tentu me punu vazhdimisht me veten tonë në në edukimin dhe avancimin e vetës, egos, shpirtit, e nefsit që me mrin kategorinë e parë të të njerëzve që e përmendëm këto më herët, në njerës të qi të stabilizum, balancum, edhe pastaj nuk në lodhë më, e nefës, lodhëm i pak me to, mirë po jemi rahat vrejtima. për e timo. Për dhejsa, nëse nuk lodhëm i pak me to, kamë në lodhë i vazhë gjatë gjithë jetës sa të jemi gjallë.